Po, përshëndetje Andi. Atëherë, siç mund ta shikoni në këto momente, kanë mbritur dy drejtues policisë kryeqytetit, por është dhe ministri i shëndetësisë zoti Ilir Beqaj, kanë mbritur drejtori i policisë Tiranës zoti Ervin Hodo dhe zëvendës drejtori i policisë së shtetit zoti Ardian Çipa, i cili siç mund ta shikoni kanë komunikimin e parë me një prej stafit mjekësor që po kujdeset për shëndetin e jetmirë saj dhe për Pelat Hamidit.